Komisioni për çështjet e sigurisë dhe drejtësi në Holandë ka diskutuar gjerësisht çështjen e azil kërkuesve në Shqipëri. Deputetët thanë që fluksi i shqiptarëve duhet të ulet sa më shpejt dhe për të arritur këtë, ata propozuan zgjidhje të ndryshme. Ky problem zgjidhet duke rikthyer regjimin me viza për shtetësit shqiptarë. Ky është problemi. Qeveria ka thënë që rikthimi i vizave është i mundur. Tani për shqiptarët është shumë e thjeshtë të vinë në Hollandë dhe vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Deputetë të tjerë nuk i bashkohen këtij propozimi të fortë të partisë më të madhe në opozitë, por Malik Azmani, deputeti i partisë së kryeministrit Mark Rutte, shpjegoi se si e sheh ai problematikën me azil kërkuesit shqiptar. Partia jonë kërkojnë të ndihmojnë njerëzit në nevojë, por jo qindra shqiptarë që vinë në Hollandë. Shqipëria mbi të gjitha është një vend i sigurt, por qëndron në krye të listës për kërkesat e azilit. Në korrik madje mbante vendin e parë. Për partinë time këta njerëz duhet të kthehen brenda ditës. Për shkak të gjendjes së keqe ekonomike në Shqipëri ata vinë këtu për të kërkuar azil, por ne duhet t'ia bëjmë të qartë që kjo nuk mund të ndodhë. Unë kam dëgjuar që qeveria kërkon ta fshehë këtë problem. Dhe nëse qeveria nuk dëshiron ta njohë këtë çështje si një problem, atëherë duhet ta bëjmë ne. Zëvendës ministri jonë do të dalë në një konferencë për mediat shqiptare për ta bërë shumë të qartë që kur ata të vinë këtu, ata nuk do të marrin asnjë lek dhe që do të kthehen sa më shpejt në Shqipëri. Është shumë e rëndësishme që t'i jepet më shumë vëmendje këtij problemi dhe duke ja bërë të qartë njerëzve se kur vinë të kërkojnë azil këtu, atëherë mund t'i ndalojmë për 2 vjet të hyjnë në Bashkimin Evropian. Unë do të përpiqem të eliminoj pagesën prej 200 eurosh që ata marrin kur kthehen, sepse edhe mua më kanë lodhur këto kërkesa. Nuk do t'i lejojmë 2 vjet në Bashkimin Evropian. Unë mendoj që nëse ti përdor liberalizimin e vizave për të bërë një kërkesë të kotë për azil, dhe ne më pas duhet të procedojmë, dhe atëherë do të zësh edhe vend për strehim, është mirë që për 2 vite ti nuk do ta kesh më lirinë për ta bërë këtë.